Nga Shkodra, ku është zhvillua Asambleja e Zgjeruar e PS-s për qarkun e Shkodrës, sekretari i përgjithshëm i kësaj force politike, Blendi Klosi, e cilësoi djegjen e karrigeve nga deputetët e opozitës jo një akt politik, por një akt vandalizmi, duke theksuar se përbën një vepër të pastër penale. Veprimi nuk besoj se hyn politik, hyn në vandalizëm, prandaj përgjigja do të jetë si për vandalët. Nuk është politike acaruar, ajo është një vepër penale, është dëmtimi pronës shtetërore me vetdije, natyrisht edhe rrezikim jetës jo vetëm të kryetarës parlamentit që u godit në mënyrë krejtësisht papërgjegjshme. Klosi hodhi poshtë kërkesën e Partisë Demokratike për krijimin e një qeverie teknike, duke pohuar se PS-ja dhe strukturat e saj po forcohen çdo ditë më shumë. Ne e thamë edhe sot takime partinë është që mesazhi vetëm që vjen nga Partia Demokratike është kërkesa e tyre për një qeveri teknike, pra kërkesa e tyre që t'ikë Edi Rama, se me Edi Ramën ata nuk fitojnë dot. Edhe në fakt kjo nuk është më problemi i Partisë Socialiste, është duhet të jetë problemi i tyre që nuk arrin të gjejnë dot asnjë mundësi. Pra rrezon qeverinë teknike. Nuk ka besoj asnjë shans që të hapet ky diskutim. Nga ana tjetër, Blendi Klosi e cilësoi me rëndësi votën e diasporës, duke theksuar gjithashtu se procesi shoqërohet me një sër problematikash. Është një proces me shumë problematika, jo vetëm me dëshirën që kanë emigrantët për të votuar, por dhe sistemi që do të përdoret për regjistrimin e tyre e më pastaj sigurimin e votës. Ka filluar gjithashtu punën për të evidentuar dhe për të nxitur të gjithë emigrantët që duan të marrin pjesë në procesin e votimit, të fillojnë me regjistrimin radhëtar. Ndër të tjera, Klosi u shpreh se të gjitha strukturat e qarkut Shkodër janë gati për betejën e radhës që do t'i çojë drejt fitores.